Sindikata e Bashkuar e Arsimit u ka propozuar mësimdhënësve që ndodhën në grevë që nga 25 gushti ta pezullojnë atë nga data 3 tetor deri në muajin janar të vitit tashëm për t'i dhënë hapësirë zgjedhjes së një zgjidhje me qeverinë për përmbushjen e kërkesave të tyre. Vendimi do të varet nga qëndrimet e sindikatave të shkollave në Kosovë. Zyrtarët e qeverisë u bën thirrje sot mësimdhënësve që të japin fund grevës gjatë një seancë të parlamentit të Kosovës që u përshkua me debate të ashpra ndërmjet qeverisë dhe opozitës. Partitë opozitare që mbështesin kërkesat e sindikatave kërkuan nga qeveria që të gjejë zgjidhje për t'i dhënë fund bllokadës në sistemin arsimor. 320.000 nxënës që 29 ditë janë nëpër shtëpia dhe kjo del këtu bën thirrje. O, nuk jeni ju me bo thirrje, ju jeni me bo zgjidhje, thirrje bojmë na, u mytëm të ju bo thirrje juve dhe ju apet spongoni. Na pi bojmë thirrje dhe sindikatave, pas ata spongojnë. Ju jeni me bo zgjidhje, më resi jeni me bo thirrje, delni më resi jeni në opozit më. Jeni në pushtet, e keni kontrolën e plot pushtetit. Sko hold të institucionëve se kontroloni, dhe në thot mirë me bo thirrje. Bën zgjidhje, jo thirrje. Prej që u bo regjim, o këthy duke i urejt ata që e kanë pru këtu kështë, se si ka mitë më kush me urejt, që tashu regjim këtë vetë, i ka urejt regjimet në shpirt, në palë, s'ka qenë kullë regjime, prej që u bo regjim, shpo ka me kanë mo me urejt, ja ka njës me urejt ata që e kanë pru këtu. Armisht të mbranëshëm njëhet kjo. Kush janë armisht të mbranëshëm? Sindikatat, mësus, ata du të mi urejt, ata du të mi mujt, me i nështruke. Nuk e doja nështru panin, jetë nështru mësus. Ta tregojnë qefin kur vje vakti. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se qeveria e tij ka bërë përpjekje për të përmbushur kërkesat e sindikatave, duke ndihmuar të gjitha kategoritë e punonjësve në Kosovë të përballen me rritjen e çmimeve. Arsyeshmëria e mësuesve, edhe arsimtarëve, edhe e zbashkut, edhe e këshillit grevist ka qenë që çmimet janë rritur. Çmimet janë rritur për të gjithë dhe për të gjithë ne kemi pakun e përballjes me inflacionin. Problemi nuk ka qenë specifik, as në arsyeshmërinë e atyre që i kanë shtuar kërkesat dhe ndodhen në grevë. Ata janë kategori e veçantë, po problemi nuk është specifik. Punonjësit e arsimit kërkojnë 100 euro shtesë në muaj deri në miratimin e ligjit të pagave. Qeveria ka ofruar 50 euro shtesë në muaj për pjesën e mbetur të këtij viti në kuadër të një pakoje për përballjen me inflacionin. Takime ndërmjet palëve deri tani nuk kanë prodhuar rezultat në parafrimin e qendrimeve që do të hapte rrugë për të dhënë fund grevës e cila ka lënë jashtë procesit mësimor mbi 320.000 nxënës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.